Duket se temperaturat ekstremisht të larta të këtij korriku dhanë efektet e para dhe tek partia më madhe në vend. I gjithë sekretariati ekzekutiv i Partisë Socialiste u shkri me vendim të Asamblesë Kombëtare. Kjo ndodhi brenda një ore mbledhjeje, teksa më pas u njoftuan shkarkimet. Damian Gjiknuri nuk do të jetë më numri 2 i Partisë Socialiste, pasi është zëvendësuar me Blendi Klosin, i cili është komanduar përkohësisht si sekretari i përgjithshëm i PS-s. Mandati i Gjiknurit nuk kaloi 2 vite, ndërsa ky vendim papritur i kryesocialistit Rama vjen pas përmendjes së ish ministrit në dosjen e Ametej për inceneratorët. Televizia Gjiknuri e komentoi shkurt duke thënë se më mirë do bëhet. Në grupin parlamentar socialist është konfirmuar një rokat, vendin e lënë bosh nga Taulant Balla, tashmë ministri i brendshëm do ta zërë pikërisht, ish ministri Bledi Çuçi, i larguar vetëm pak javë më parë. Vetë kryeministri nuk e pati një koment për media, para anëtarëve të organit të dytë më të rëndësishëm vendimarrës në parti, por ime bëjnë me dije se kryeministri Rama vlerësoi punën e bërë deri më tani nga Taulant Balla dhe Elisa Spiropali. Ndryshimet e mundshme në qeveri nuk u cekën nga kryeministri në asamble. Burime bëjnë me dije se Rama ka thënë vetëm me qeverin do të merrem nesër ose pas nesër, duke referuar mbledhjes që do të zhvilloj me ministrat në TPLN me 28 dhe 29 korrik. Më herët mediat folën për një largim të ministrës së financave dhe ekonomisë, Delinda Ibrahimaj, por vetë ministra dhe kryeministri Rama e mohuan. Nëse do të ketë apo jo ndryshime në kabinet, kjo do të mësohet në ditët në vijim. Ndërkohë që në shtator pritet të jetë ngjeshur me punë për socialistët. Në fillim të vjeshtët, asambleja vendosi thirrjen e Kongresit Socialist.